Mirëmbrëma, mirë se erdhët në edicionin e orës 20, ja dhe kryetitujt. Projekt ligji për marrëveshjen e demarkacionit me Serbinë është dërguar përfundimisht për votim në kuvend, kjo bashkë me raportin e Komisionit 3 kufitar dhe aneksin e nënshkruar nga presidentët. Flamuri gjigant kombëtar është kthyer sërish në shtizën tek rrethën e hyrje të Prishtinës, duke zëvendësuar atë shtetëror të vendosur në kuadër të festës së pavarësisë, të dy vendimet i mori kryeministri. Ish krye administratori Unmikut Bernard Kushner ka thënë se me themelimin e gjykatës speciale që dëmtuar imazhi ushtrisë lirimtare të Kosovës, por ka bërtiri që të respektohet puna e saj. Shefi i ri i delegacionit kosovar për bisedime me Serbinë, Avni Arifi, ka përmettuar se nuk do të ketë asnjë marrëveshje të re në Bruksel, përderisa nuk ka zbatim të ujdive të deritashme. Takimi i radhës mbahet më 26 shkurt. Por 2 orë rresht është mbajtur greve mësimdhënësve e kërkuar nga së bashku, duke shprehur pakënaqësi për mosmiratimin e ligjit për kërkesat që kanë, qeveria ju kërkoi kohë deri në plotësimin e tyre. Dale votën për një qast. Marrëveshja e demarkacionit me Malin e Zi u dërgua përfundimisht për votim në kuvend, veç se tani ka të bashkangjitura dhe 2 dokumente shtesë, raportin e Komisionit 3 për kufirin dhe aneksin e ujdisë të nënshkruar nga presidentët. Me mëngjes erdhën në zyre të presidentit e ambasadorëve të shteteve të Kuintit në takim të i pari i Kosovës, Hashim Thaçi, u bashkuan edhe kryeministri Ramush Haradinaj e kryeparlamentari Kadri Veseli. Temë kryesore kishin çështjen e demarkacionit e kufirit me Malin e Zi, por asnjë nga ta nuk deshi të flas për media. Veç se Haradinaj nuk hezitoi që dikujt i jap komplimente. Më pas Haradinaj mblodhi kabinetin qeveritar. Ata votuan për ta tërhequr nga kuvendi projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për demarkacionin e kufirit me Malin e Zi. Serbët këtu abstenuan, ndërkohë që kryeministri tha se tani kanë garancat e mjaftueshme se Kosova nuk humb territor. Marrëveshja përfshihet në ligj dhe ne votojmë marrëveshjen e presidentëve që parasheh rishikim dhe korrektim drejtimin e Qakorit dhe të Kullës dhe nuk e ndal vetëm me këtë, po e jep direkt ku mendoj që janë argumentet për me votu. Nga këtu shefi i ekzekutivit paralajmëroi mbledhjet të qeverisë për orët e pasdites. Kështu në ora 16 kabineti i tij u mblodh përsëri e këtu e procedoi për në kuvend projekt ligjin e tërhequr paradite, por tani të plotësuar edhe me aneksin e marrëveshjes të nënshkruar nga presidentët e të dyja vendeve. Sërish serbët abstenuan, por Haradinaj kërkoi votim të shpejtë të projekt ligjit. Po më një herë pas përmbytjes punimeve këtu, kam kërkuar seancë të jashtëzakonshme. Seanca pritet të mbahet të enjte në orën 11. E deklaratën e përbashkët nuk pritet të ratifikoj edhe Mali i Zi, por kryeministri nuk sheh të lashe rreth kësaj çështje. E të nënshkruar nga presidenti Mali i Zi, për ne mjafton që të ecim përpara. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka konfirmuar se ka ftuar mbledhjen e kryesisë së kuvendit për nesër në orën 16 për të proceduar më tutje me projektligjin e u ka bërtire të gjithë deputetëve që të mendojnë për interesin e qytetarëve dhe ta përkrahin këtë marrëveshje e cila sipas tij e forcon sovranitetin e vendit dhe i hap rrugë liberalizimit vizave. Krahas Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Partisë Demokratike, që në bazë të thirrjes së liderëve dihet se do të japin votën pro, marrëveshjes pritet votojnë dhe Lidhja Demokratike dhe Nisma Socialdemokrate, ndërsa lëvizja vetëvendosje ka konfirmuar se mbetet kundër ujdisë aktuale me Malin e Zi. Ndërkohë, ministri i jashtëm malezes Srdjan Darmanović tha se edhe pas aneksit të marrëveshjes midis dy presidentëve nuk pritet që të ketë ndryshime të veçanta gjatë korrigjimit teknik të vijës kufitare. Sipas tij, komisioni i përbashkët do të dalë në terren pasi të ratifikohet marrëveshja dhe korrektimi do të bëhet metër për metër. Përfaqësuese e BE-s në Kosovë Natalia Apostolova tha sot se antarësimi i Kosovës në Bashkimin Evropian nuk mund të bëhet me automatizëm, por vetëm duke u bazuar në merita. Sipas saj, Kosova mund të aplikojë për statusin e kandidatit, mirëpo që aplikimi mund të refuzohet. Këto komente ajo bëri në konferencën në momenti i rizgjerimit në BE. Çfarë mund të përfitojë Kosova, e organizuar nga Fondacioni i Kosovës për shoqëri të hapur. Apostolova rikujtoi se në këtë rrugë janë të rëndësishme dialogu Kosovë-Serbia në veçanti lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Mirëpo ministri i integrimit evropian Dorata Hoxha
tha se Kosova do të aplikojë për status kandidat në fund të 2018-s, deri kur pritet të ndërtohet dhe një momentum ku edhe do të preken reformat. Shefi i delegacionit kosovar për bisedime me Serbinë Avni Arifi ka raportuar para Komisionit për Punë të Jashtme, Diasporë dhe Investime Strategjike. Ai tha se po synohet që dialogu të jetë proces gjithëpërfshirës, derisa ka propozuar që në delegacionin kosovar të ketë dhe përfaqësues nga partitë parlamentare. Ai paralajmëroi se në takimin e radhës më 26 të këtij muaji do diskutohet për marrëveshjet e pazbatuara deri tani dhe se nuk do të ketë tema të reja pa u zbatuar të vjetrat dhe pa u bërë njohja reciproke mes të dy shteteve. Një politikan austriak e mban mend shumë mirë se çfarë ndodhi në luftën e fundit në Kosovë. Ish ministri i mbrojtjes i qeverisë në Vjenë, Werner Faslabend, e kujtoi atë periudhë në një intervistë për Klan Kosova gjatë qëndrimit në festën e pavarësisë në Prishtinë. Me Kosovën që e takuar në vitet e 80-ta kur po e vizitonte Jugosllavinë. Tani gati 4 dekada më vonë erdhi të bëhet pjesë e festës së 10-vjetorit të pavarësisë së saj. Por Werner Faslabend ka edhe një hise merite për çlirimin dhe më pas shpalljen e shtetit më të ri të Evropës. Ai nga viti 1990 deri në 2000 ishte ministër i mbrojtjes i Austrisë, vendi i cili ndër të parët zbuloi një operacion të Serbisë. Bëhet fjalë për planin e quajtur Patkoj me të cilin Slobodan Miloševići synonte ta spastronte Kosovën nga shqiptarët. Shumë herët ne morëm fakte se çka po planifikohej dhe natyrisht pala jon ka ngritur alarmin. Unë kam folur në disa raste se çka mund të ndodhë, madje edhe para se të shihnim planin. Nga analiza politike e ushtarake ishte e qartë se do të vinte situata kur Kosovën do ta merrnin me dhunë. Ky ishte edhe momenti kur tjerët kthyen kokën ka kjo çështje. Faslabend thotë se bashkësia ndërkombëtare u vonua të intervenojë për të shmangur luftrat në Ballkan. Andaj bombardimi i forcave serbe u bë detyrëm për NATO-n. Tani nga përvoja e gjatë, kjo është e bërjen e Kosovës me forcat armatosura si proces që do kohë lidhet me situatën politike. Kosova për momentin nuk është pranuar si shtet nga disa vendet e Bashkimit Evropian dhe disa të tjera nëpër botë, por ky është proces në bërje e sipër. Mendoj se sa më stabile gjendja të bëhet, aq më shumë kuptohet se një shtet e ka të drejtën ta ketë ushtrinë e tij. Werner Faslabend thotë se në vendet fshinje të Kosovës ka parë shenja që tregojnë se Rusia po mundohet të shtrijë fuqinë e saj. Rusia ka një interes të madh që të mbajë këmbën të them ashtu në Ballkan dhe këtë mund ta shohësh në kryeqytetet e rajonit. Kjo është njëra anë e medaljes, por mendoj se popujt këtu e kanë kuptuar se ardhmja e tyre është në Bashkimin Evropian. 74 vjeçari tani udhëheq Institutin Austriak për Politika Evropiane dhe të Sigurisë. Bernard Kushner në pjesën e dytë të intervistës në Klan Kosova ka deklaruar se gjykata speciale e dëmton imazhin e shtetit, e porositi që dialogu me Serbinë të vazhdojë, ani se mund të jetë i vështirë. A mendoni se gjykata speciale ka qenë domosdoshme të themeloj dhe a do të dëmtoj imazhin e Kosovës në botë? Përgjigjja e diplomatit francez është drejt për drejt. Po, besoj se ka dëmtuar imazhin e Kosovës në botë. Ish kryeadministratori i UNMIK-ut në Kosovë, Bernard Kushner, tha se pavarësisht kësaj, Kosova duhet të jetë përpara. Gjatë pjesës e dytë të intervistës në zona B, ai porositi se dialogu me Serbinë duhet të vazhdojë, anise mund të jetë i vështirë. Nuk e di a mund të them se a do të përfundoj, sepse nuk e di a do të kryhet ndonjëherë plotësisht. Unë kam shumë shpresë dhe ka shumë perspektivë pozitive. Nuk do të jetë lehtë, nuk ka qenë lehtë as mes Francës e Gjermanisë. Kushner i kujtoi se popujt në Ballkan duhet të jetojnë së bashku, duke thënë se kjo është edhe ardhmja e tyre në Bashkimin Evropian. Por e pranoi se Unioni nuk është më i njëjti. Bashkimi Evropian ka ndryshuar. Por megjithatë, përgëzime dhe urime për vjetori i pavarësisë. Ish kryediplomati francez tha se Kosova ka bërë përparim, nisur nga ajo se kishte humbur gjithçka, por shtoi se ky vend me rinë të mrekullueshme ka edhe shumë për të punuar. Ju njoftoj se pjesën e dytë të intervistës së ish kryeadministratorit të UNMIK-ut Bernard Kushner do të mund ta ndiqni sonte në zonën B nga ora 21.
Presidenti Hashim Thaçi është takuar sot me ish shefin e diplomacisë franceze dhe ish shefin e unimikut Bernard Kouchner duke kujtuar periudhën e paslutjes dhe të shtendërtimit të Kosovës. Thaçi me këtë rast, për gjithë kontributin e dhënë nga Kouchner, ka dekoruar atë me medaljen presidenciale jubilare në 10 vjetorin e pavarësisë. Me këtë medalje në ceremoni të ndara, presidenti dekoroi dhe kryeparlamentarin Kadri Veseli dhe kryeministrin Ramush Haradinaj. Këto medalje u jepen personaliteteve që kanë pasur rol në lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, si dhe në periudhën e shtendërtimit të saj. Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj ka thënë se Kosova nuk ka nevojë për leksione nga askush, duke komentuar fjalimin e Edi Ramës në Kuvendin e Kosovës me rastin e 10 vjetorit të pavarësisë. Rama në Kuvend ka përmendur mundësinë e zgjedhjes së një presidenti të Shqipërisë dhe Kosovës, por kreu i qeverisë kosovare bëri me dije se i ka thënë kryeministrit Rama se ai mund ta ndihmojë Kosovën vetëm duke e zhvilluar Shqipërinë. Haradinaj tha se nuk ka qëllim për të hyrë në debate të panevojshme sepse të gjitha ndej kufirit janë vëllezër. Pas reagimeve ka ardhur edhe sqarimi i Edi Ramës për atë që deklaroi në seancën solemne të Kuvendit të Kosovës. Në një intervistë për Top Channel ka deklaruar se një fjali e lirë u shkëput nga konteksti duke u kthyer në një program politik. Rama ka deklaruar se në fjalën e atij rasti ka lejuar vetes që të vrapoj me imagjinat se si mund të jetë 20 vjetori i pavarësisë së Kosovës, duke shtuar se askush nuk mund ta ndalojë të imagjinojë se përket pasaj artikulimit se si kjo mund të ndodhë nga ana legislative, imagjinata ime nuk ka shkuar deri aty, ka deklaruar Rama. Me kërkesë të Ramush Haradinajt, flamuri kombëtar u rivendos tek rreth rrotullimi në hyrje të Prishtinës poshtë Veternikut. Këtë e mirëpritën qytetarët. Vetëm për 7 ditë flamuri Kosovës qëndroi në këtë vend. Kjo pasaj kombëtar po rivendoset prapë në vendin nga u largua me 13 shkurt. Ata që ngarkuan ta bëjnë këtë punë paraprakisht morën pëlqim nga policia, që po i ruajnë flamurin shtetëror prej se u vendos tek rreth rrotullimin në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Por krejt kjo punë nuk po bëhet pa telashe. Ndërrimin e flamurit këtu e kërkoi kryeministri Ramush Haradinaj. Timin e turizëm prapë një kërkesë me shkrim prej zyrës kryeministrit, konkretisht me kryeministrin, që prapë të rikthehet flamuri kombëtar në vendin e rrethit. Dhe atë punë jemi të e bot një. E flamuri që vendos është i njëjti që u largua mbrëmjen e 13 shkurtit. Vendosja e flamurit kombëtar nuk pati nevojë për ndërhyrjen e forcave të rendit, pasi nuk pati as reagime nga qytetarët, ndryshe kur u vendos ai i Kosovës. Atë mbrëmje dhe zjarfikset u sollën për ta larguar flamurin kombëtar. Derisa u angazhua dhe policia për të ndalur disa qytetarë që kundërshtonin këtë veprim. Vendosja herë njërit e herë tjetrit flamur nuk po u pëlqen qytetarëve. Full drejt në vend mare që po bëjmë. Je shqiptar, e man kombëtar, je kosovar, e man kombëtar, duhet më marrë. Fillimisht flamuri i Kosovës këtu ishte vendosur me 2008, me 2013 u zëvendësua me atë kombëtar. E javën e kaluar me rastin e shënimit të 10 vjetorit të pavarësisë, po me kërkesë të kryeministrit, këtu u vendos flamuri i shtetit të Kosovës. Komisioni për të drejtat dhe interesat komuniteteve ka formuar Komisionin për nismën për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për festat zyrtare. Kryetari i komisionit Igor Simić tha se komisioni ka mundësi për ndryshim të këtij ligji. Deputeti Veton Berisha kërkoi që edhe dita e egjiptianëve të shpallet festat zyrtare në Kosovë para datës 24 qershor në mënyrë që prej këtij viti të fillojë respektimi i saj. Lëvizja vetëvendosje ka organizuar tryezë diskutimit të titulluar Procesi komprometuar i dënimit aktivistëve të lëvizjes dhe rezoluta nga debati parlamentar. Kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti bëri një rezume të ngjarjeve të cilat kanë ndodhur deri tek vdekja e Astrid Deharit. Sipas tij, aktivistët të tjerë të cilët u dënuan me 21 vite burg u akuzuan duke u bazuar në motive politike. Edhe avokati Tom Gashi tha se gjykimi i aktivistëve të vetëvendosjes ishte krejtësisht politik. Frashër Krasniqi, edhe Rifi, Egzon Haliti dhe Ade Batusha do dalin sërish para gjykatës më 22 shkurt, veç se tani në atë të apelit, kjo pasi në nëntor, gjykata themelore në Prishtinë i dënoi me gjithse 21 vjet burg për sulmin e gushtit 2016 ndaj kuvendit. Një aksident me pasojë tragjike ka ndodhur mbrëmë në fshatin Baiz të Istogut, atje humbën jetën 3 femra, një grua me vajzën e saj dhe një familjare tjetër e tyre. Policia ka njoftuar se aksidenti ka ndodhur mes të 2 veturave civile.
Kjo ndodhi pasi një shofer duke mos përshtatur shpejtësinë e lëvizjes me kushtet e rrugës u aksidentua me një vetur tjetër. Si pasojë e aksidentit, lëndimet trupore pësojnë të 2 ngasësi dhe 5 pasagjerë, 4 femra dhe një mashkull. Viktimat fillimisht janë dërguar në spitalin e Pez, ku nga mjeku kujdestar konstatot se 2 femra ishin pa shenja jete, ndërsa viktima tret ndroi jetën në QKUK-n në Prishtinë. Ndrojmë temë dhe shkojmë tani në Mitrovic, ku atje ka filluar java e minatorëve, ku po kujtohet greva e vitit 1989 dhe ndikimi që pati ajo në jetën politike. Por tani minatorët po ankohen se nuk i kanë kushtet e mira e përmirësim, premtoi kryeministri Ramush Haradinaj. Sa herë vjen muaji i dytë i vitit kujtoj një ngjarje tejet me peshë. Kjo pasi 20 shkurtin e vitit 1989, minatorët e Trepqës nuk u lëshuan në horizonte për të nxjerrë minerale, por u ngujuan në grevë. Në shënim të 29 vjetorit të kësaj greve, shefi qeverisë Ramush Haradinaj e kreu komunës së Mitrovicës Agim Batiri vlerësuan lart aktin e minatorëve. Por këtu u fol edhe për nevojat që tani ka ky kombinat. Prej se është aprovuar ligji për Trepqën me shumë peripeti dhe kërcënime për likvidet. Sot Trepqa është një vakum ligjor dhe kruës. Ankesa kanë edhe përfaqësuesit e punëtorëve të Trepqës. Këta po paralajmërojnë edhe hapa të tjerë. Kur vdesin minatorët që është duke punuar i ndaluar në të orat dhe familja nuk zën pension. E këto kërkesa tona të zgjidhen me dialog. Ne të kundërtën nuk përjashtohen greva, protestat e rrugë, sepse kërkimet e fytyrave u ka ardhur. Por këto veprime nuk i do kreu i Mitrovicës. Këtu përmend kreu. Nuk kem nevojë me po kreu. Ne do të ecim përpara me kryeministrin që ka marrur shumë seriozisht çështjen e themelimit bordit. Edhe Haradinaj siguroi që për vjetori tjetër i kësaj ngjarje nuk do ta gjejë në këtë gjendje kombinatin. Bordi Trepqës, bordi Liçërës është përgatitje e shipër. E gjatë gjithë kësaj jave, do të ketë aktivitete për të kujtuar sakrificën e minatorëve dhe jehonën që pati greva e tyre e vitit 1989. Edhe mosimdhënësit po duan që të njëjtë kontributi i viteve të 90, për këtë sot për të dytën herë mbajtën grevë, kësaj radhe nga 2 orë në 2 ndrimet. Në këtë kohë, mësuesit e shkollës Fajkonica do duhej të ishin së bashku me nxënësit, por për 2 orë rresht këta po qëndrojnë me njëri tjetrin në sallën e arsimtarëve. Kështu edhe po i përgjigjen ftesës së bashkut për grevë. Kërkesë kryesore e tyre është miratimi i ligjit, i cili njeh angazhimin e tyre gjatë viteve të 90-ta. Vitet e 90-ta, si sa me sakrificë të punu nga personeri Simona atë kohë, do më thonë edhe të anashkalohet ky problematik, kjo diçka është një punë që i takon organeve të larta në qeverisën në fakt. Edhe fëmijët e kësaj shkolle respektuan vendimin e mësimdhënësve duke ardhur në shkollë tek në orën e 3. 2 orë të para ka qenë grevë edhe e kom pas mundësin me flajt pak ma shumë edhe me humbë. Grevë pati edhe në shkollën Elena Gjika në kryeqytet, anise mësuesit këtu nuk janë antarë të zbashkut. Kërkesat janë të gjitha me vend, pra ato janë të pavarshme për ne gjithë arsimtarët. Veprimet që morën mësuesit e arsimit para universitarë mbështeten edhe nga universitetet publike të vendit. Ne kem respektu vendimin e Këshillit Drejtues të Bashkut dhe kryesia jonë e Sindikatës së Universitetit dhe Shkencës Kosovës ka vendosur ne të hyjmë në grevë. Mësim në 2 orët e para nuk pati as në ndërimin e pasdites në për institucionet arsimore. Ndryshe mësimdhënësit për 1 orë nuk mbajtën mësim edhe më 14 shkurt. Greva nisur nga punëtorët arsimor për zbatimin e kërkesës për njohjen e statusit mësimdhënësve të viteve 90 sipas kryeministit Ramush Haradinaj është e drejtë e tyre dhe se qeveria këtë sheh si obligim moral që duhet përfunduar dhe jo si formë presioni, kështu ka deklaruar Haradinaj pas një takimi që ka zhvilluar pasdite me përfaqësuesit e Zbashkut të kryesuar nga kryetari Rahmani Sharaj. Përfaqësuesit e sindikatës kërkuan që sa më parë të gjenden një formulë dhe të fillojë së zbatuari kërkesat e tyre. Nga ana tjetër, kryeministri Haradinaj tha se qeveria është duke i trajtuar me seriozitet kërkesat e sindikatëve të arsimit, por kjo çështje kërkon kohë. Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Medie ka shqyrtuar projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për themelimin e shkollës rajonale të administratës publike.
Një ndër problemet që kanë penguar anëtarësimin në Kosovës në këtë shkollë ka qenë fakti se në kohën kur është themeluar ky institucion, vendi nuk ka qenë shtet dhe është përfaqësuar nga UNMIK-u. Deputetja shqipe Pantina ka thënë se ka paqartësi rreth asaj se çka po shqyrtohet pasi që ka kaluar mandati marrëveshjes. Me rastin e ditës komunitetit Ashkali, zyra për çështje të komuniteteve në kuadër të zyrës së kryeministrit ka organizuar një konferencë ceremoniale. Në këtë ngjarje kryeministri Haradinaj premtoi se do të punojnë për të përmirësuar gjendjen e komunitetit Ashkali, ndërsa Mustafa Myrtaj, zëvendës ministri i arsimit, tha se për komunitetet në përgjithësi, por edhe për Ashkali të ofrojnë lehtësira në sistemin arsimor. Sipas tij, për të ofruar lehtësime për regjistrime në shkolla profesionale, pavarësisht rezultateve në testin e maturës, derisa janë ndarë 248 bursa për nxënësit, thotë qeveria e Kosovës ka ndarë 120.000 euro për 800 familje të rrezikuara dhe në gjendje të rëndë sociale dhe ekonomike të komunitetit egjiptian. Vendimi për ndarjen e mjeteve është marrë në mbledhjen e ekzekutivit. Ambasada britanike ka organizuar një aktivitet me lora për nxënësit e shkollave të mesme. Pjesë e tyre ishte edhe ambasadori Rory O'Connell. Përfaqësuesi diplomatik i Britanisë së Madhe të martën ka një punë tjetër më relaksuese. Rory O'Connell po merr pjesë në këtë lojë me nxënës të shkollave të mesme. E në të përfshihen edhe drejtorët e këtyre institucioneve. Krejt kjo me qëllim që të promovohet bashkëpunimi i rinisë me zyrtare udhëheqës. Po ju lusë që dhe ju më kujtu kur keni qenë vëgjël, sa shumë kanë mujtë me ju tu të ritunet. E me këtë mesazh, British Council dhe ambasada britanike po fillojnë fazën e dytë të projektit Qytetarët Aktiv, që zë vend në 54 shtete të botës, me 700 organizata jo qeveritare të përfshira e 200.000 qytetar të trajnuar. Nga e martja, atyre ju shtojnë edhe 100 të rinj kosovar. Prandaj ambasadori po ndjehet krenar për punën e vendit të tij në ndihmë të rinjeve kosovar. Të bëjmë çmos për të forcuar rinin, për të krijuar rinin. Vetë të përfshirët në këtë projekt tregojnë se çfarë përfituan nga trajnimet që kanë ndjekur në kuadër të këtij projekti. Këto ku mësu që më shoqënu, që më ndihmu tjetë ma shumë, që më pas vetë besime. Partner vendor të këtij projekti janë organizatat jo qeveritare Toka nga Prishtina dhe Syri i Vizionit nga Peja. Shkom në Kamenic, atje kryetari komunës është para një dileme. Ende nuk ka vendose kë ta bëj drejtor. A mendoni se gjykata speciale ka qenë domosdoshme të themeloj a do të dëmtoj imazhin e Kosovës në botë? Përgjigja e diplomatit francez. Mirë, ne do të vjojmë rrjedhën e edicionit, kërkojmë ndjes për këtë problem të vogël teknik. Ministri i Infrastrukturës Pa Lekaj vizitoi sot komunën e Skenderaj dhe të Drenazit, me çrast u takua me kryetarët e komunave, ku nënshkruan marrëveshje bashkëpunimi në mbështetje të projekteve infrastrukturore të këtyre komunave. Lekaj ka deklaruar se edhe Skenderaj dhe Drenazi, sikurse të gjitha komunat e Kosovës do të kenë mbështetjen e merituar nga dikasteri që e drejton. Kryeministri Ramush Haradinaj gjatë mbledhjes së qeverisë ka komentuar ndërtimin e shtëpive të reja në fshatin Hade të Obiliqit. Ai ka qenë i qartë duke thënë se këto shtëpi duhet të rrëzohen. Kreu i ekzekutivit ka bërthirë që shtëpitë në këtë vend të mos ndërtohen sepse sipas tij ato nuk do të kompenzohen. Madje i tha se pronarët do t'i paguajnë edhe shpenzimet për rënimin e shtëpive të tyre. Banorët e fshatit Sibovs të Podujevës kanë telashe të mëdha me rrymë, atyre gjithçka po u digjet nga energjia elektrike. Rjeti vjetruar elektrik ja dogji televizorin. Të njëjtin fat e pësoi edhe rroba larsja. Kështu, në Zirxhegrovës nga fshati Sibovci Podujevës ju dëmtuan të gjitha pajisjet elektrike. Që 15 vjet na jemi këtu dhe kemi rrymën e dobët. Na kemi digje në aparate, hidrofor, televizori, masina e anëve, e lomjes, frizat, gjitha kemë shumë defekte mrena mujt. Përveç Zhegrovës, pajisjet elektrike ju dogjen edhe Meriton Hysenit. Në dyqanin ushqimor ku punon kë, ju dëmtua shtëpiza e kompjuterit dhe pajisjet e frigoriferit. Arsyeja kryesore është rrjeti është i dobt, prekun telat edhe i kemë problemet që po djeg pajisje. Që aty o problemi numër 1. Banorët thonë se kjo trafo që është vendosur nga Keci disa vite më parë nuk është e mjaftueshme pasi që në fshat janë 80 shtëpi.
Duhet me nejt natën quhet për me lani macintesha, ose ditën s'ka mundësi hiç. Ndërkohë në Kec thonë se rjeti vjetruar është i trashëguar, por se janë duke punuar që ta rregullojnë atë. E për një trafostacion të ri në fshatin Sibovc, kompania kosovare për distribuim e furnizim me energji elektrike ka parapar investime, veçse deri më tani nuk ka pasur një lokacion të qartë. Shumë dhe në Kamenizi dhe të mësojmë në kronikën vim se përse kryetari kësaj komune gjendet para një dileme dhe ende nuk ka vendosur se kush do t'jetë drejtor. Një listë me emra e ka para vetës, por kryetari Kamenicës e qëndron kastrati ende nuk është përcaktuar se cilët do të jenë drejtorët e rinj të kuvendit komunal. Ka marrë deri te një listë që ende nuk i kam zyrtarizuar, por besoj që do t'jenë zgjidhjet më të mira të mundshme. Ani pse ka vonesa në zgjedhjen e drejtorëve, kastrati thot se qytetarëve ju janë ofruar gjitha shërbimet, duke shtuar se drejtorët e rinj nuk do të jenë vetëm nga lëvizja vetëvendosje. Për neve është më rëndësi kush është më i përshtatshme që mundet me kontribu për qytetarët e Kamenicës. E derisa ai të bëj përzgjedhjen e drejtorëve, nënkryetari i Kamenicës, i cili vjen nga radhët e AAK-s, ka caktuar 4 drejtor nga partia e tyre, si pjesë e koalicionit. Alianca do të qeverisë me drejtorinë e shërbimeve publike, drejtorinë e pronës katastrit, drejtorinë e bujqësisë edhe drejtorinë për mbrojtje dhe shpëtim. Vonesën në zgjedhjen e drejtorëve e arsyton ish kryetari Kamenicës nga PDK-ja Begzat Sinani. Më mirë dë vonohet, bje fjala 2 javë ose 1 javë ose që po dhjune, se sa të bëhet ajo që u kriju qeveria lokale dhe fund nuk përfundojnë punë vetëm me emrimin e qeverisë. Por kryetari LDK-s në Kamenic, i cili ishte në balotazh me kastratin Shajip Surdulli, i tha Klanit përmes telefonit se vonesat të tilla i kushtojnë komunës së Kamenicës. Shporta e qytetarëve është lehtësuar e çmimi është rritur. Kështu thuhet në raportin e Agjencisë së Statistikave, madje edhe buka është shtrenjtuar krahasuar me periudhën e njëjtë me vitin e kaluar. Llojet e pemëve Beqir Avdiu i ka të njëjta si kur vitin e kaluar, por jo edhe çmimin e tyre. Vjetë u konë mulla, çmimi mesator u konë 50 cent, kurse si vjetë që e mullë shitet 80 cent. E shtrenjtimin e pemëve gjithsesi se e kanë vërejtur blerësit e tyre. Në pranverë për i prisha dhe ta shëndijet munges, veni unë maj ftaft, e venet lindore në ma në zeta, të në po duhet edhe këta që i blenë, ati i blenë ma shtrajt. Këtë e vërteton edhe raporti i Agjencisë së Statistikave, sipas të cilit çmimi i pemëve në janarin e vitit 2018 është për 11.7% më i lartë se muajin e njëjtë të 2017-s, ndërsa 1.5 më i lartë se dhjetori. Më shtrenjtë se në fundvit po shiten perimet për 10.2%, por janë më lirë se janari i vitit të kaluar për 5.3%. Sipas zyrtarëve të agjencisë, rritje çmimi ka pësuar edhe një produkt tjetër shumë i rëndësishëm, vetëse këtu ka përjashtim kryeqyteti. Në janar 2017 me 27 cent, tani më kemi çmimin mesatar për një bukë të bardhë 500 gramshe 29 cent. Shkaktarët e lëvizjes së çmimeve sipas Berishës mund të jenë kosto e prodhimit, lënda e parë, transporti e importi. Nga janari 2017, rritje kanë pësuar edhe mishi, kafja e çaji dhe duhani. E rryma, gazi dhe të tjera lëndjegëse të janar rezultuan më lirë se vitin e kaluar për 8.7%. Ministri i Financave Bedri Hamza ka diskutuar për efektet e masave të reja fiskale me përfaqësues të bizneseve. Për këtë e ka pritur dhe kryetari i Odës Ekonomike Safet Gërgjaliun, kryetari i Klubit të Prodhuesve të Kosovës Astrid Panxha, si dhe drejtori ekzekutiv të Këshillit të Investitorëve Evropian Shpend Balia. Hamza tha se efektet e masave të reja fiskale për vitin 2018 janë duke u zbatuar sipas planit. Ai madje ka paralajmëruar edhe masat të reja ditëve në vazhdim. Sipas tij, mbrojtja e produkteve të prodhuar në Kosovë është qëllimi i ministrisë që udhëheq, ndërkohë kryetari i Odës Ekonomike Safet Gërgjaliu thanë se masa që po merr ministria në shumë raste po politizon, prandaj sipas tij duhet që të bën kampanja vetëdijësuese nga se nuk ju bëhet nder reformave fiskale nëse politizohen. Nga lajmet ndërkombëtare kemi veçuar. Bombardimet nga forca qeveritare të Sirisë kanë vrarë 10 civil në provincën e Gutanit Lindor, cila kontrollohet nga rebelët.
Së pakun 98 civil, përfshirë 20 fëmijë janë vrarë në të hënën sulmet ajrore dhe me raketa, ka njoftuar vëzhguesi sirian i drejtave të njeriut. Grupi monitorues me selin në Londër tha se 470 njerëz janë plagosur, disa prej tyre në gjendje kritike. Aktualisht rreth 400.000 njerëz jetojnë në gotanin lindore, e cila është në rrethim qysh në vitin 2013 dhe besohet se ushtria po përgatit ofenziv toksore në këtë rajon. Super ofert në Komodita Home. Të gjithë dyshekët Komodita me 50% zbritje. Komodita Home, ndjehu komod. Në këtë edicion toqet. Projektligji për marrëveshjen e demarkacionit me Serbinë është dërguar përfundimisht për votim në Kuvend, kjo bashkë me raportin e Komisionit të ri kufitar dhe aneksin e nënshkruar nga presidentet. Ish krye administratori unimikut Bernard Kushner ka thënë se me themlimin e gjykatës speciale është dëmtuar imazhi i ushtrisë çlimtare Kosovës, por ka bërtiri që të respektohet puna e saj. Pas pak ndiqni lajmet të zgjeruar nga sporti në orën 21 në zona B, mund të ndiqni sërish pjesën e dytë intervistës me ish krye administratorin e unimikut Bernard Kushner. Sa për më shumë keni portalin KlanKosova.tv si dhe na gjeni në rrjetet sociale. Edicioni i radhës ju pret në orën 22:30. Miropafshim.